Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kjo grua hëngri karota gjdo mbrëmje për një vit, ja se që i ndodhi më vonë. Karotat kanë të paktën 5.000 vite që rritën në bitok, por as njerë nuk e dimë saktësisht se qfar përfitime du të merni nga konsumimi i sajtë. Me kalimin e viteve, karota të urenditë në ndryshqimet më të rëndësishme për organizmin e njerëju. Ekspertët e shëndetit thonë se njerëzit duhet ta në karota gjdo ditë dhe përfitimet e tyre do tjenë maksimale për shëndetin. Një racion me karota të prera përmbajnë 36 dhe në 40 gramë fiber e cila mban stomakun dhe arterit e pastra. Në këtë mënyrë shmangë rezikune problemeve kardiovaskulare kolesterolit të lartë kostipacionit dhe problemeve të ndryshme. Fibra regulon shqeqeri në gjak dhe shedobishme për humbje në pesh. Vitamina A dhe beta-karoten Karotat janë ndërburimet kryesore të vitaminës A. Një racion i vetëm e karotat do të ofrojë 1619 mikrogram të kësaj vitamine, duke të i kaluar dozën e nevojshme për eshtë 800 mikrogram për femrat dhe 900 mikrogram për meshkujt. Vitamina A është edo mëzdoshme për shëndetin e syve lëkurës, dhëmve dhe të kockave. Ajo ju jo vjenë ndihme që Elizave për të rritur në mënyrë normale. Beta karote ndihmo në parandalimin e problemeve shëndetësore duke në nga mosha, si që janë edhe së mundit koronare. Një racion me karo do të ofroj vitaminën K rrët 20% të dozës rekomanduar ditore. Vitamina K lua një rol thelvesor në marbajtjen e qarkullimit të gjakut dhe në shëndetin e kockave. Ngrënia e sasisë të mëdha të karotës nuk do ju vërë në rrezik nga mbi doza e mundshme e vitaminës A. Organizmi di vetë të rregulloj sasinë e nevojshme të beta karotenit çaj i ka nevojë. Megjithatë, nëse konsumohet në sasi të madhe, karoteni do të përballet me një zverdhje të lëkurës. Nga ana tjetër është e vështirë të, vështir të teproni me ngrënin e karotave ose të perimeve të tjera. Gjithashtu, lëkura e karotës nuk duhet të hiqet. Lëkura e karotës përmban gjysmën e antioksidantëve që kjo perime në tokës përmban. Karota duhet i lani mirë dhe t'i pastroni dhe më pas t'i gatuani ose t'i përfshini në salata ose në lëngjët të frutuave për të përmirësuar më shumë organizmin tuaj. Në këtë mënyrë du të merë një vetit e saj në shëndet. Duke ditur se karota është një nga ushqime që ka një rol të madhë në organizmin ton, ajo ka vlerat të shumë të antioksiduese si domos, ka një rëndësi të veçan në sistemin tuaj imun. Vlerat ushqyese të karotës janë të shumta dhe kjo luaj një rol të rëndësishëm në sistemin të uaj imunitar. Një copë karote përmban shumë vitamin A dhe 52 kalori dhe nuk përmban kolesterol. Përveç kësaj, ajo ka fuqit luftoj dhe të shkatroj që lizat dhe dë dëmshme të organizmi të uaj, duke edhe në gështu lëkurës dhe shëndetit të uaj vlera mjaftë të mëdhaja. Karota luaj një rol vendimtar në sistemin ton imunitar. A ato ndihmojnë në rritje. Përveç kësaj duhet të konsumohen në gjdo falë fale vlerave të saj mirë bërste mund të cilësohet si një bimë mjekësore. Karota është e pasur me substanca shumë të nevojshme për organizmin të cilat përmbajnë vitaminën A, vitaminën C dhe E. Gjithashtu është e pasur me ekur, me fosfor, me kalcium, me natrium, magnes dhe bromë. Fale këtyre substancave aktive ajo përdore në parandalimin e luftimit të një numri të madhë të patologjive, që sot janë shumë të përapura, si që është anemia dhe mungesa e kuri, disa tipe dhe së problemet kardiovaskulare, përfshirë edhe infarktin e zemrës. Duke që nëse përmbanë shumë vitamina dhe kripra minerale, karota është një nga përbërstit një efikas kundur problemeve të shumë datë të lëkurës, si dhe njësër element është të rëndës si shumë, kundrë plakjes të organizmi. Gjithashtu karotat ka në vetit të mira anti-inflamatore. Një nga arshtu e të rëndësishme përse duhet të konsumoni karota është kapaciteti saj anti-inflamator. Ajo ndihmo në parandalimin e dhimbjeve të trupit, dhimbjeve të kokës dhe të stomakut, duke u bërë gjithashtu që të keni funksione më të mira. Karotat janë në të pasur me vitaminën C dhe vitaminën A në formën e beta-karotenit që njën se sintetizojnë në ruazat e bardhët të gjakut. Kështuat do ndihmojnë në trupi në luftën kundrë qelizave të këqia. Do të përmirsojnë edhe tretjen. Karotat janë një nga burimet më të mira të fibrave, ndihmojnë njërzit që ka në probleme me tretjen, pasi përmbajnë vitaminën B dhe magnes. Ato janë në të pasur me shumë fiber. Duke konsumuar fiber, do të qëndronit të shëndecët por shumica e njerëzve preferojnë në konsumin e krundeve të grurit dhe të shërës, në vënd të diçkaje më naturale si karotat. Ajo prodhon shumë fiber të dobishme dhe ka shumë pak kaluri. Nëse jeni të uritur, hani një karot dhe do të keni ndjesi në ngopjes. Karotat rejten shumë më lehte në shdo ushqim tjetër dhe fiber që ato përmbaj. Ato ka në veti të mira antiplakje. Karotat ju ndihmojnë të qëndroni të rinjë, jo vedëm në trup, por edhe në mundje duke ngrënë në karota çdo ditë do të mbani trupin në gjendje më të mirë për një kohë më të gjatë. Karotat luftojnë me bakteriet, ju ndihmojnë të luftoni viruset dhe parazitët në mënyrë krejt natyrale. Duke përdorur karotën çdo ditë do të keni benefite mjaft të mëdha për organizmin tuaj dhe nuk do të prekeni nga problemet që mund t'ju kanosen nga bakteriet. Karotat ju ndihmojnë të keni një lëkurë të pastër dhe të shëndritshme me ndihmën e vitaminës A që ato përmbajnë. Konsumi i karotës ju ndihmon të luftoni kundër akneve, inflamacionit dhe gjendjeve të tjera të pakëndshme që ndodhin në lëkurën tuaj dhe prekin të gjithë organizmin. Pas i ta të gjonit këtë video, do ju ftoja ti bëni like edhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu. Jo vetëm që do ju shiojnë, por do të rëndojnë gjithashtu edhe dëmet në organizmin të uaj do tjenë më të pakta por do të kuptoni se në shëndetin tuaj karotat do ju ofrojnë në benefit e mjaftë më dhaja. Ato ka në veti të mira antiflamature. Kjo është një ashtu e rëndësishme përse duhet i konsumoni karotat. është kapaciteti më i mirë mbrojtës antiflamator. Ato ju ndihmojnë në parandalimin e dhimbjeve të trupit, në dhimbje në kokës edhe ato të stomakut. Mund anit të pregatitura ose të pjekura dhe këj funksion nuk do t'ju humbasë. Karotat janë në të pasur me vitaminat të ndryshme, ku më kryesoret janë vitamina C dhe vitamina A. Në formën e beta karotenit, mund të ndihmojnë edhe në stimulimin e ruazave të bardha të gjakut, kështu ato ndihmojnë në trupin të luftoj një sërë që lizasht të dëmshme. Karotat janë burimet më të mira të fibrave, ndihmojnë në njerëzit që ka në probleme me tretjen, pasi përmbajnë në vitaminën B dhe magnes. Duhet të konsumoni më shumë fibra që të qëndroni të shëndecëm, por shumica e njerëzve preferojnë të konsumojnë në krundet e grurit dhe vend të shërës në vënd të diçka e më naturale si që është karota. Karota mund të si edhe benefit e mjaftë të mdhaja në organizmin e njeriu. Karotat janë i perime që uritën për e të parë në vëndet e azis, para shumë vitesh. Karotat mund t'jen me njërën e tyre më të njohur, por ato vinë me nuancat të tjera, duke përfshirë vjolëcën të verdën të kuqën dhe të bardën. Karotat e është ishin njërë vjolëcë ose të verdë. Karotat portokalli u zhvillua në Europën qëndrore rrëdhë qekullit të 15 ose të 16. Kjo perime populore ka gjithashtu shumë shije dhe gjithashtu ka benefite të mjaftë të mjaftë të Sheqeri në karota u je pa të rëshie pak të mbël, por ato gjithashtu mund të kene shije në toksore ose të hidhur. Vlerat të ushqyese të karotës në një racion janë. 25 kalori, 6 gram karbohidrate, 2 gram piber, 0... 3 gram sheqer, 0.5 gram protein. Karodat janë një burimi mirë i mineraleve të rëndësishme. Një gjusën filxani do ju japë rreth 73% të kërkesës ditore për vitaminën A, 9% të vitaminës K, 8% të fibrave ditore, 5% të vitaminës C, 2% të kalqime dhe hekurit. Karodat janë një sasi e madhe e antioksidantve që ofrojnë përfitime shëndëcore. Ato janë të mira edhe për sytë të tuaj, Kjo është ndoshta superfuqia më e një ure karotës. Ato janë të pasura me beta karoten, një përbërës që trupi juaj e shëndronë vitaminën A, e cila do ju ndihmoj të mbani sy të shëndecë. Dhe beta karoteni ndihmoj në mbrojtë e syrit tuaj nga djeli, ose nga shanset e kataraktës dhe problemeve të syve. Informacione në këtë video ka në për qëllim të plotësojnë, të mos të zvogëlojnë dhe zvëndësojnë në nga mjeku juaj, ose ofruesi kujdesi që dhe nuk ka në përqëllim të mbuloj të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake, nërveprimet ose efektet të ndryshme negative. Pas i da gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpërndani datë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu.